Kryetari i komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka së bashku me drejtorin e drejtorisë së administratës Osman Hajdari si dhe përfaqësues nga ambasada e Zvicrës dhe qeveria e Kosovës e bën lansimin të regjistrimit elektronik të procedurave administrative si dhe përmbyllja projektit klima e investimeve në Kosovë 2 në komunën e Prizrenit të realizuar në bashkëpunim me Bankën Botërore në mjediset e qendrës për shërbime të integruara One Stop Shop. Ku fillimisht për punët e kryera i njoftoi drejtori Hajdari, duke theksuar se kështu ua kemi lehtësuar punën e qytetarve dhe ua kemi shtuar efikasitetin për të marrë sa më shumë shërbime. Janë 3-4 institucione cilat për më shumë se 3 vite janë marrë me reformat kryesisht administrative. Si që dini, Komuna Prizrenit ka përmbyllë, thuaja se gjitha reformat administrative në kuadër të kompetencave të saj, të fillu prej infrastrukturës fizike, një projekt cilin e kemi realizu me Ministrinë Administratës Publike, pastaj projekti shumë e rëndësishëm është pikrish me i fëcën thjeshtësimi i procedurës dhe inventarizimi i procedurës administrative, pastaj ka pas disa projekte që vetë komuna ka implementu e që kanë bëjnë kryesisht me teknologjinë e informacionit, me infografikën komunale, me kushtet teknike të punës dhe me shumë elemente tjera të cilat e kompletojnë një reformë e cila ka fillu në 2018 edhe po përfundon ose po përmbyllet për shkak se reformat në administratë dhe të vazhdojnë edhe në qeverisit e kalume edhe në nivel shteti. Në këtë rast, më lejoni me falendëruhu dy ekipet që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme e që kanë bërë me IFC-n dhe komunën, zonjen Engji Susuri, Levent Korën, Liridonin, nga IFC-ja, Delvinën, Zanën, Adnanin, Laurën edhe Gzimin nga komuna. Sinqerisht kanë bërë një punë të jashtëzakonshme për 3 vite këto, bashkarisht edhe me kryetarin e komunës, edhe me zyrtarë të tjerë, të cilët i falenderoj për përkushtimin që kanë pasur gjithë kësaj kohe, mënyrë që Komuna Prizrenit, Drejtoria Administratës me mbrin këtë stat, cilin sot qytetarët e komunës tonë e kanë të prekshëm, i marrin këto shërbime, mënyrë që bizneset e komunës tonë nga tash për pos thjeshtësimit procedura, për pos qasis më atlet që kanë në të bërit biznes, Komuna Prizrenit ka hekur të gjithë taksën e veprimtarisë të bërit biznes, ka shkurtu shumë procedura administrative, ka tërhekur shumë procedura pa pas ligjore, ka ullë kostën e barës administrative për gjithë qytetarët dhe bizneset. Kryetari i Komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka me këtë rast ka falendëruar të gjithë donatorët që kanë përzgjedhur Prizrenin për të qenë edhe një lloj modeli për komunat tjera të Kosovës. Jemi gjithashtu krenar që tashmë ua kemi lehtësuar qytetarëve mundësinë të pajisen me nevojat komunale. Data tashmë janë më të privilegjuar derisa taksat komunale i kemi hequr për biznese. Edhe mas hapjes së qendrës së integruar për shërbime, domthonë 2/3 e shërbimeve të cilët janë dhënë nga Komuna e Prizrenit, tani më janë më të lehta për qytetar, me kosto më të ulët, me më pak kohë dhe me një far aspekti më efektive në shumë gjë. Si pasojë kësaj, para në seancën e fundit të Asamblesë Komunale, kemi pas edhe rregulloren e re për taksa dhe tarifa, e cila po ashtu është rezultat i punës së përbashkët, të gjithë stafit, edhe këtu unë mos me veçu me emra, po falenderoj stafin e IFC-s edhe punëtorët e administratës komunale dhe të Komunës Prizrenit, të cilët bashkarisht kanë punuar në këtë rregullore dhe ku faktikisht ne i heqim të gjitha taksat ndër tjera, do të thonë ndër gjërat ndryshme, i heqim edhe të gjitha taksat komunale ndaj bizneseve, edhe bizneset tani më nuk kanë, do të thonë obligime të tilla të cilët janë para pa ose kanë qenë në të kaluarën në komunë. Tani jemi tek lansimi i projektit, si tham, të regjistrit elektronik, ku shërbimi i regjistrit të procedurave administrative do tjetë në platformën elektronike e Kosova, duke marë parasysh problemet me pandemin, duke marë parasysh që tani me përbohen më 2 vite me këtë pandemi, edhe me vakcinim, edhe pse kemi shku shumë për para, prapse prap numri i rasteve, po kemi shumë plarta dhe ne duhet të punojmë me, ose njëra e punës ka ndryshuar në shumë aspekte, prandaj këto platforma ku qytetarët mund të marrin shërbimet në përmjet online, pa ardhë edhe pa u rezikuar me një far aspekti
jashtë në kontakt të drejt për drejt, janë mëse të rëndësishme, edhe shpesoj që edhe në të armen, do të vazhdojmë me i rritë numrin e shërbimeve se do të ofrohen nga komuna në mënyrë që është edhe një lloj adaptimit, po gjithmonë kur një shërbim mund të kryhet nga shtëpia, është shumë më e lehtë sesa për me dalë edhe me ardhë deri te komuna edhe me marrë atë shërbim. Zëvendës ambasadorja Zvicrës Paulina Gacaferi ka përgëzuar komunën e Prizrenit për lehtësimin që ua ka bërë qytetarëve të saj dhe në këtë formë ata i kanë lehtësuar nga bara që mund të përfitojnë 1.5 milion euro. Under the IFC Climate Investment Project, we have indeed managed to ease administrative burden. Më vije mirë që kemi gjetur mundësinë e këtyre investimeve me një komunë siç është Prizreni. Dhe tashmë këtu, në këto ditë të marrin shërbime jo më pak se 600 qytetarë në ditë. Dhe letëson këtë brenda vitit që të mos paguaj nga gjepi tyre jo më pak se 1.5 milion euro. Visar Pirani, drejtori zyrës së IFC, me këtë rast edhe njëherë falenderoj punën dhe bashkëpunimin që kanë pasur me komunën e Prizrenit. Kemi zgjedhur Prizrenin jo rastësisht dhe sa të besoj që gjithë jemi krenar dhe jemi të bindur se kemi bënë një zgjedhje të mirë me zgjedhjen e Prizrenit si një prej komunave të para ku kemi filluar bashkëpunimin. Gjatë këtyre 3 viteve kemi identifikuar diku rreth 160 procedura, të cilat janë analizuar nga kolegët tonë, kanë ardhur rekomandime dhe shumica dërmuese e tyre janë implementuar. Vet fakti që rreth 2/3 të procedurave të cilat janë identifikuar kanë pas nevojë për thjeshtësim, reduktim ose eliminim plot, tregon që projekti është shumë i qelluar dhe ka dhënë ndihmë shumë të madhe për banorët e Prizrenit edhe qytetarët e bizneset. Sa i përket duke qenë se jemi nga IFC, sigurisht ne i masim edhe rezultatet pozitive monetare, dhe si që përmeni zëvendës ambasadorja, kursimet vjetore për banor dhe bizneset e Prizrenit në baza vjetore janë 1.5 milion. Kjo shumë besoj shumë e madhe, duke di që është bazë vjetore dhe duke di që jemi të folë vetëm për një komunë vetëme. Kjo numër të tishtë sigurisht shumë i madhe nëse ju aplikohet në gjitha komunat e Kosovës, mirë po edhe në civil në vilën qëndrorë. Kujtim Gashi, drejtori ASHI, foli për mundësin e kursimeve që mund të bëhet deri në 3 milion euro falë këtyre projekte. Ne sot, në komunën e Prizrenit, si njën nga komunat që po ju prinë disa proceseve, falë për kushtimit, punës dhe angazhimit të administratës komunale dhe kryetarit Haskuka, ne po ofrojmë kapacitetet tona dhe mundësit për mbështetje në ofrimin e këtyre shërbimeve dhe digitalizimin e proceseve. Është shumë e rëndësishme se projekti i cili duhet falenderu, projekti IFC-s, Klima Investimeve 2, që po mbështet këtë projekt nga fondet e qeverisë zvicrane dhe taksa paguzve zvicrane, është një ndime drejt për drejt për qytetarin e Kosovës dhe është një përfitimi drejt për drejt një investim që i kthehet vetë qytetarve të Kosovës duke thjeshtu procedurat dhe lehtësimin e ofrimit shërbimeve në administratë. E kuptojmë se procedurat burokratike janë një element që vërtet janë një barë për administratën dhe është një element që drejt për drejt afekton në gjepin e qytetarit dhe në modernizimin e shërbimeve në administratën e shtetit. Ky projekt është arrit falë koordinimit dhe bashkëpunimit të ngusht të gjithë akterve, në këtë rast IFC-s, Komunës Prizrenit dhe mbështetjes tonë nga Agjencia e Shoqërisë së Informacionit për ofrimin e këtyre shërbimeve elektronike dhe publikimin në portalin e Kosova. Kurse të gjithë bashkarisht kanë falenderuar së pari donatorët, por edhe ekipin komunal të cilët pa lodhur kanë punuar në këtë projekt 3 vjeçar. Të gjitha shënimet duhet të përkthehen edhe në gjuhën turke.